që ato t'i përdorim dhe t'jemi me vegjilen, me sy hapur, dhe t'jemi me kujdesshëm, se dhe mos mashtrohemi nga ato mashtrimet ose ato intrigat ose ato kurta që i përgatisin kufart ose armiqtë e Islamit në përgjithësi. Është një hadith ku thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: qabla sa'ati sanawatun khuda'a, para ndodhjes së kiametit do të jenë disa vite ku do të ketë, më thonë, kohë të mashtrimit, njerëzit do të mashtrohen në forma të ndryshme. Thot, ju sëtë dhe kufiha kadibu, o ju këtë dhe kufiha sadiku. Dhe më thonë, i besohet ati që është pranacak, kurse nuk i besohet ati që një është i sinqert, më thonë, thotë vërtete. O ju kohua në fiha el emino, o ju teme në fiha el khai. Më thonë, trantohet a i cili është beslik i drejt, se dhe i besohet ati i cili është vetë vetë i tratar. O jenë të kofiha e ruaj i bidam. Dhe do të flet, do të shfryzo këko e ruaj i bidam. Ta shë mori me shkoshme. Kile o me ruaj i bidam, ja Rasul Allah, i ka thonë, shka është ruaj i bidam, i dërgum i Allahut. Ka thonë, e sëfihu, kale e sëfihu, ja të kellë mu fjë emri në amet. Kërë njeri u me ndjelet, po në qështje të rëndësishme, ose në qështje që kanë përgjithme, ka nga vonë përgjithme, dhe kështu që nuk i sharan ato, dhe ja vonë njerëz dhe mjegu, në një formë fjallë, i mashtroni të vjen nga rruga e drejtë. Si shka ti këtyne dhe primere, të rafidive, dhe armishve të islamit përgjithsi, si të ka pranu islamit, jo me që dhe me bindi si që dhe e latë të zogjen, mirë po, me që dhe për me shkafru islamit, shumë njerëz e mashtru. Po sa që veç të imashtu me qëllimit e rafidive, sa që kanë mendu disa pëjtyne që rafidit, po sa që veç sekti cilët tira e shia të imamije, kanë thënë që ta e dhe të hejnë i pes të fikhi, më thënë që për këtë qashti e shpedensis islame. Jënë mashtru duke i pas parasysh sa ata e më paracit si musliman, dhe gjda e një natrua për muslimande, dhe mundu mi mashtru musliman kinë se mendimet e tyre janë bazuar në një shtihad, do të thonë në mundin që ka dhënë ulemaja dhe do të thotë se nuk ka kur përmes pajtime. Në realitet, këta nuk kanë qenë me dhëbi pes fikhi, mirë po realitet kanë qenë njerëz që janë munduar me shkatru islamin. Dhe kanë filluar me propaganda të ndryshme, sikur që janë sot dawa të tatrin, do të thonë një thirr njerëzit me kinse mu afru sunit me shia. Në realitet, kësa i si thënë dawët të takrim, më thënë thirje për më afru, mirë për i thënë dawët të takrim, që dhe të thirje për shkatrim. Pse? Për arsye se nuk është qëllimi tyne që mi thirë musliman, që më afru më musliman, dhe me këndë bashku, mirë për qëllimi tyne është që mi afru musliman, ka me dhebi tyne, edhe mi afru shkatru akiden. Këtë më thënë është qëllimi e rafidime. Nuk është qëllimi i tyne që më ardhe e të një mirë kuptim, ose një mirë pashëm së muslimanve, mirë po qëllimi i tyne është që ata mi thirë pjestarët e njësime e gjema muslimanve, musliman edhe mi shfrydzu që mi ja shkatru akiden e tyne. Për i kësaj, ose për këtë mesele, ose për këtë thirje, njën mashtru edhe shumë për i pjestarëve të njësime e gjema, edhe kam mëndu se në vërtet ata e duhet mëndu me gjithë hapun edhe më kanë shikoj ose po vëllumëtojnë në argumente. Mirë po vërteta ka qenë ndryshe. Kjo nuk ka qenë qëllimi tyne, ko qëllimi tyne ka qenë që mi bashkru musliman edhe mi qitë në ato dalalete ose në ato rrugë e tyne të gabuara. Thët një për shujuhve, aje është Uthman el Khumejis, hafidhullah, thët aje cini u mashtru me këto propaganda ose thirrje rafidive, realitet ose është xhahil, do të thotë nuk i din bazat e fesë di, ose është xhahil që nuk i din bazat e fesë rafidive, do të thotë ka mundësi me këto dy gjëra ose nuk e din vërtetën që ka ndodhur historinë e muslimanëve. Se sikur mi dit bazat e rafidive, mi dit mirë bazat e fesë islame, se dhe mi dit mirë, se që ka ndodhë një sërim islame, dhe më thëmë duke fillu për i sahabe dhe herin këtë kohë, atëherë të nuk e kishë banu këtë ide, mirë për kundra zi, kishë vota hdhirë, kishë mundu me
paralelbru musliman se kjo është ide e gabuar. Për këtë njeriu është mirë që më kthy dhe më lexoj historinë e sahabëve në përgjithësi dhe historinë e muslimanëve, se çfarë ka ndodhur me muslimanët prej kohës së paraqitjes së Islamit, dhe si kanë qenë raportet e tyre me muslimanët, dhe çfarë raporte kanë pasur ata me jo muslimanët. E kemë për shembull kur ata kanë pushtuar në Bagdadit, Alat të parë që ka bashku të tatarve ka qenë rafidit Shia, dhe ju ka ndimu të tatarve për me sundu me një vra musliman, edhe me pushtu Bagdadin, edhe me vra halifin e në mëstesjen, si dhe thuhet që ka vra dikun 200.000 vetëm olema dhe kërkuz dinjes, si dhe ka vra dikun para fërsisht 800.000 musliman edhe muslimane. Kjo ka qenë ndime e parë që ju ka ndon një për armishve të islamit, që ka qenë bja mishve dalu, që ka luftu muslimat më të malë. Tjetra, kur ka desht halifja e Smajlive me pështu Vjenit, edhe thua që ka rëthu tri herë, ta kanë qenë sebepi kryesor, rafidit, dhe me thonë, që në më bëshkak që halifja më ushtrin e vetë më largu për Vjenes, edhe mësë me pështu Vjenit, mësë me shliru Vjenit, sepse e kanë sulmu për adhe sprapme. Dhe me thonë, prapë kanë qenë sebep kryesor që mësë më përhapi sjavi. Thuhet që kanë bo aleanzë me mbretin e Hungaris, vetëm e vetëm që me dëmtu shtetin islam të asaj kohë, dhe me thonë, halifin e Osmanlive. To janë dhe me thonë, dhe primit e tyne gjatë historisë sjavi, dhe këtë rëgën se qëfar njëzve, qëfar dime ose qëfar dëbi i ka bo dinit Allah të zëvëgjën. Gjithashtu, janë të konë sebep që ka një pjesë tokës, një pjesë e malë e tokës Pakistanit, është dorëzu e ndorën e hindusve. Kretë kjo, me dimen dhe përkrajën e rafidive, shijave. Dhe me thonë, ta ko kanë qëta që i pas kanë dimu shumë, dhe me thonë, kufrit, dhe pas kanë bo dëmë shumë dinit Allah të zëvëgjën. Tjetra, në Tehran, që është kryshveti që i dhe Republika Islamike Iranit në Tojza, në këtë kryshvet që ka një popullësi shumë mëllë, nuk gjindet asë një gjami e sunive, kurse gjindet 14 kisha, jenë 4 në arabit jahudije, sinagoga, tempujt jahudive, se dhe ka disa tempuj me gjusive. Të jenë dhalat se dhe t'i ka të cekë Sheikh Othman el Khomeinisi, dhe një liber ti, el Hikmetu min al-Tarikh, se dhe nuk është të përthime në gjurë shqipe. Mas gjitha tyne, përveç dhe me thënë tyne gabime dhe domën që e ka bëha islami, këta kanë edhe gabime tjera që kanë gabime esenciale ose bazë. E para është kanë botanë në Kur'an, kanë besojnë, e pranojnë, propagandojnë se Kur'ani është i ndryshum. Edhe Kur'ani i vërtet, si pas tyne nuk gjinë e dore në mësimarve, po gjinë e teta. Edhe kështu që jënë bëshkak me këtë bindje, ose me këtë qëndrejnë dhe Koranit, sa që edhe jo muslimat me argumentu, me fjatë të tyne, me argumentu muslimane se Korani është ndryshum. Sa që thuhet në kohën e Mihaz me Lahiri, edhe në Delos, në Spani dhe Sodit, kur ka shkur një grupë për nësërave, nësërhanive, krishterve, me polemizu, në disa qeshtë të fest, i kanë thonë, po dhe muslimat të thojnë që Korani është ndryshum, pëse të se pranën. Ka thonë cilë muslimat, ka thonë, Shijat, rafidit, ka thonë La ibra të bihim, fe in në hunga jo muslimin. Ka thonë nuk mere për bazë, më thonë për shia, ka thonë e përfazme. Nga se, ata nuk jënë musliman. Si kur me qenë musliman, i këshim marë për bazë të dyde, mirë po ata nuk jënë musliman, dhe kështu që nuk mere. Dhe më thonë, ashtë shërë i kanë bo musliman dhe, se që, kur ky alim, ky hojsh, i madhë, ku kanë polivizu me krishter, krishter, i kanë argumentu me fjallë tyne, sepse ta krishtet nuk e di, nuk e kanë dit, se shfarë që dhërimi ka muslimat da i rafidive, dhe në pamje në jashtme, ose ata me gjuhet e tyne, prarojnë si kinë si e muslimat, dhe kinë si e në tamar shtetë islam, së kur që e qesën edhe vazhdimisht e qesën edhe Republika Islamike Irani, realitet ata s'ka lidhje me islami. Islami është te rrugë tjetër, ata një rrugë tjetër. Thuat që në kohën imam e Shënkitit, Rahimullah, ati hoqës mëllë e cilë është sahib Edvar Bejan, që ka shku një tefsir, Edvar Bejan,
thotë që kanë ardhur një grup në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kanë thonë, dëshirojmë të bëjmë një polemikë, një dialog, një bisedë me ty.